Futbolli shqiptar është në zi, ndëron jetë në moshën 66 vjeçare, ish futbolisti dhe treneri kombëtares Medin Zhega. Ai ndodhej prej më shumë se një viti në gjendje shumë të rëndë pas një incidenti në Kanada, ku ai theu një prej rruazave të shtyllës kurrizore. Ky incident bëri që ish numri një i pankinës së ekipit kombëtar dhe një prej figurave më të njohura të sportit në vend, të ishte në një gjendje thuajse të paralizuar. Ai u sol nga Kanadaja me një avion special pak muaj më parë dhe qëndronte në gjendje të rëndë në spitalin numër 5 në Tiranë. Sot ai ka ndruar jetë duke bërë që të afërmit, miqt dhe futbolli shqiptar të mbasin një prej figurave më të shquara. Mehdin Zhega lindi në vitin 1946 në Shkodër dhe në vitet 60-70 ishte një prej lojtarëve më të njohur të Vllaznisë e më pas të Dinamos. Zhega luajti edhe në ekipin kombëtar, duke qenë një prej sulmuesve më të njohur. Në vitet 90, ai nisi karrierën si zyrtar dhe si trener, ndërsa ishte edhe deputet i Kuvendit të Shqipërisë. Në vitin 2000, ai mori drejtimin e kombëtares, të cilën e drejtoi për edicionin e eliminatoreve të botërorit 2002. Medin Zhega ka qenë edhe antar i komitetit ekzekutiv të Federatës së Futbollit për një periudhë të gjatë. Zhega do të përcillet për në banesën e fundit të Einten, ndërsa të mërkurën do të zhvillohen homazhe. Ndërsa në ndeshjen kualifikuese të Europianit 2013 ndaj Rusisë, kombëtarja shpresa në nderim të figurës së Zhegës ka luajtur me shiri të zi në krah.